Ej njerës, që ka, jem Agoni, edhe jem këtu me Bane, një shoqe e diakonis që e shoh gati çdo dit edhe shumë rolle këmë përfëmu në trika. Më dobro këtë tri jetë këmë përfëmu në trika që 2 vjetë që jem diakoni. Kështë që po du me ka bu një rutin plot me trika. 3 trika në nënë këmë të përfëmu edhe ka në gjithë bolë pasane edhe më nëshme tonë që këmë përfëmu në trika. Kështë që qëka shumë e nabon një rutin me 4 pika, edhe kine me po një ndërlit shmëri me trika haps, me trika mes, edhe me trika të nugëllës. Kështë që kine me po një cen të tak, edhe shkojnë direkt të performansë. Okej, ta është bona, këtu jëmë Black Lensat, edhe kjo është Pedi, që po me në ndimu për një trejt fundit. Mirë po, këtu jënë letra Black Lens, edhe shumë njerëz e din që letra Black Lens në fillim i kanë 4 letra, 2 gjogirat edhe 2 reklamimit, po këtu kena me jetë. Edhe ta që i kitubën, krejt në malje, edhe mund t'i zgjedhë dhe ndryshme. Kështu që, a mund është me thonë stopën e këtu me bëtë gjëvë, ka dhe më së bërë. Ke emocione, si e repon. Ku ke thonë të stop, të e nonqe. Dhe s'ka lidhe se ku është nonqe, po me së la dhe letra në nonqe, se nëse marrëm edhe shumë, nonqe është me zdy pika dhe të kuqe. Dhe që të marrëm e, nonqe është me zdy pika dhe të kuqe. Po ma sa një që a kena me bo, është kena me marrë me rëzullu pra nonqe me zdy pika dhe të kuqe, me shtim mes edhe me lomë këtë. Edhe ta shë dhe njerë, a më nëshme thonë? Stop. Do me thonë, nonqe me zdy pika dhe të kuqe, e gjanari është mes dy letrave tjera, që logikisht do me thonë është mes... Mes të lave letra? Mes dy pikave të kuqe, apo? Po. Kështë ka mes dy pikave të kuqe? No. Po, që do me thonë nëse u kry mirë, atëre këto e kene letra dy pika të zeza bashkë me gjanare. Që kjo është pra deja vuja që ndodhë dhe një jetë. Ka ndodhë dhe ty me pas deja vu dhe sajtë. Mirë po, na të provej diqka edhe ma shumë. Edhe qka mëna me performu edhe ma shumë është që kjo, në që ti e ku që të dy. Letra. Edhe tash që ka keme bua është kjo. Kam këto 4 letra. Edhe jënë pra 2 pikat e zveza dhe 2 pikat e kuqe. Kështu që keme thonë stop dikën. Edhe njëherë, që kjo është tira fundi që keme thonë stop. Pra ke thonë të të gjanari krejt, ish ma e me gjanari krejt, edhe kena me marë pra gjanari krejt, ku ke thonë të stop, edhe me lomë pra të. Edhe ti tregoj pra letra se cilat jenë, pra në fillem tregoa 2 pika dhe zeza dhe 2 pika dhe kuqe, kështë që amon është me i bo durë si se në vishë, ashtë të bidur të para, qërë e vishë pak dorën, vishë pak, qërë e në, krejt qërë. Me që tregoj, qërë kena me marë 2 pika dhe zeza me edhe këna me ndonë dorë tone, që dhe tjetër në mi. Edhe ta shërë, këna me marë letrën, edhe shtina në mes letrën tone, që kënë gjanare, edhe pra 2 pika dhe kushin. Qërë me 2 pika dhe kushin, që këna me këto bukë. Qërë, këna me provu, me marë, edhe që të me abo, qërë. Se në i parë që këna me provu, është me marë, edhe me gjej një letrë, të i këmë kamizë. Edhe ma se i përveç që i gjej në letrën, një, dë, edhe ma se një kërë e bojna tre, shkën pra në dorë. Edhe vishë kërë e prejkëm që të përdore të une, atër e kemë e pa që këtë, s'ka ma se me zhjeli ka të kuqë, u shtu të ishka. Edhe kështë në dorë të e kemë majtë një, apo? Kështë që ka në mes të dhe? është gjanari, letra e rode. Edhe që të fuqi e kanë, magnetizojnë edhe dërgojnë. Edhe pra që kjo është me po për të fundit, ta kone e boqë edhe gjanare ku t'i roka. Kështë që për të fundit që a kena me boqë që shtë. Kena me i marë këto 4 pika, që pra ku jenë 4 pika, edhe kena me këtu gulli që ka që shtë. Hajde të provojmë që shtë dhe ma shumë, më që kjo është cenim ma së shumë të prova që kena me boqë. Qërë, që ta që kena 4 pika, edhe a i dja thakit e a me i thakit? Djathak, edhe unë jëmë djathak. Mirë po që të rëgoj diqka. Unë e krejtë sami të bëjtë me dorën e djathë. Edhe një teknikë që e bëjtë është
palmi, ose më shifja e letrës. Se ke një letrë në fjallën, e ke më shifë letrën në rëmohë që bëde ta të regoj që të cënë, që edhe i tërbija dhe mohë. A ke një ajere për fjallën e ka më shifë letrën në rëmohë? Në po ke rrash atë e përdojnë që të cënë. Kështu që nga të regoj se qka është. I ki letrat, ka 4 pikat, edhe të regoj qka më nëshme me bo me to. Që i marëm, pra 4 letra, edhe njonën kena me lomë këtë. Edhe i kena pra 3 letra, edhe njonën e majmë në dorë. Edhe që kjo është pomë. Mirë po do besojnë që i e ka e manë nërmonë. Bile do menojnë që ti e ka e qënë nërmonë, i e ka shkënë në dorën të tjetër, edhe krejtë për dorët, të rinë në fundë, sa të qënë. Këtë. Mirë po në të rëgjë edhe njerë që të që edhe pi përgjeni mongët, edhe ta të rëgjë edhe ma mirë. Qërej, kena 2 letra, edhe 2 këtë. Edhe që ta shpigoj që të cenë, që kjo është pomi, që kjo është pomi, do me thunë ma letra në bërë, ose a ma duke me pas mirë, nëse e ma mirë është edhe në rekë, nëse e ma në keqë, dhe se vrejtë anë, ose vrejtë me të gjishtë anë, po ku tëmë. Po nëse e bën mirë pomin, atër e ma në aty rajmë, edhe ma se një kur do me përdojë, me që qenë. A ma qërë të provoj edhe një sen të fundit, me pikëm kretë, që kena me marë pikëm kretë, kena me lomë këto, dhe këto patëm, pa 3 letra, dhe që, nëse veç e marëm, pikëm kretë, dhe veç e shtukëm, edhe e qëjtëm, qëre, i ka e sheshti s'ka këllëgje, edhe a më nëshme të prejtë, mi që prejtë e dore, a është krejtë i mirë, mi në gëndë përdu me përdojë, prej që ka bëjë, është të qësë atë. Edhe që këqëre, pika është. Pro që kjo është fuqia, që kjo është fuqia, a i këni për qatë anë në mund që i ka në shepë, që kjo është krejtë që a i fuqi. Me po, me që ka i këmboj që i trekë me pika, po? Më në shme këshirë që farë letre? Kretë, kretë. Më në thonë me kërallë. Që kjo është fuqia që e bënë, edhe që kanë që kanë që ka dush, ose pika, ose kërallë. Më në thonë, përshpresoj se ta pëlqyr, edhe përshpresoj se që kjo rutin komentë në mua, kur bënë edhe te nash në herë këtë mëshek në mund. A të ka pëlqyr? Që kjo është pra rutina me 4 pika, kjo është dhe ceja jam që e kene pon vetën që e ku më shtru para një vjetë e Counterfeit Hauling Wars by Wayne Auchin, që e ku më performu në finalet të Sige Valisit, edhe kjo është pra dhe ceja pas një viti. Edhe kjo është pra rutina me 4 pika, për shpërdesit që ka pëqyr, edhe vedot, pra trikat që i kom performu një ka një, i kini po në fillim të se cilë trik, mirë po edhe në description kom i lon, edhe një të në ko, pra like, subscribe kanalit faqës mësëmaqi, edhe nëse të një me mështu në përjetet e mija sociale, edhe ato linka i lon description. Kështë që kryni krej këto, edhe shqim dërvinjavën tjetër me trika edhe shpjegime të reja.